Dalja e Britanisë së Madhe nga Bashkimi Evropian është lajm i keq për vetë britanikët, për BE-n, por edhe për ekonomitë vogla si Shqipëria që shpresojnë të bëhen pjesë e këtij unioni. Eksperti ekonomist Arjan Kadareja thotë se shkëputja një shteti kaq të rëndësishëm nga pikpamja financiare do bëjë që sasi të konsiderueshme fondesh të qarkullojnë jashtë kufive të Bashkimit Evropian. Bashkë me pengesat në qarkullimin e fondeve, kjo situatë do përkthehet në më pak investime në vendet e Bashkimit Evropian dhe për rreth tij. Është lajm i keq, domethënë për BE-n edhe për vetë Britaninë e Madhe. Për BE-n në një masë më të vogël se sa për vetë Britaninë e Madhe, nga pikpamja ekonomike flas. Për te efekteve afatshkurta që krijojnë një pasiguri sepse do duhen negociata që do zgjasin normalisht për daljen nga BE-ja. Pra krijon një pasiguri dhe kjo është ndier për një herë në tregjet financiare, ka rënë vlefta e poundit në mënyrë të theksuar kundër dollarit. Edhe euro për të vërtetës ka rënë kundër dollarit, por shumë më pak se poundi. Pra në këtë sens është lajm më i keq për vetë Britaninë e Madhe se sa për BE. Ndërkohë krijon një pasiguri për investitorët. Shikohet Evropa dhe BE-ja bashkë për Britaninë e Madhe si vende më të lëkundura për investitorët. Investimet afatgjata shtyhen. Ka lëvizje të kapitalit jashtë Evropës për këtë arsye. Dhe perceptohen vendet konkurruese si më të sigurta për të investuar. Natyrisht edhe vende si Shqipëria preken, sepse investitorët kur ju ulet oreksi për risk, për rrezik në Europë, natyrisht ju ulet edhe për vende me rrezik më të lartë si Shqipëria. Kadare thotë se dalja e Britanisë së Madhe nuk do të luajë rol negativ në perspektivën e Shqipërisë dhe vendeve të tjera për të përfshirë në BE. Ndërkohë, vetë Bashkimi Evropian duhet ta shohë votën jo si një nxitje për të rishikuar përqasjen me ekonomitë përreth tij dhe veçanërisht për rishikimin e barierave burokratike që vështirësojnë këto raporte. Për mendimin tim, s'do ta preki dëshirën e vendeve që duan të futen në BE, por natyrisht duhet i japi një shans BE-s që të shikojë burokracinë vet, sepse ndoshta ka arsye të qëndrueshme që një pjesë e britanikëve nuk duan të qëndrojnë në BE. Dhe rezultatet e referendumit e treguan, pra edhe BE-ja mund të shohë shanset që të përmirësoj burokracinë e saj.